Presidenti i Federatës Ndërkombëtare të Hendbollit Hasan Mustafa dhe miku i madh i Kosovës ka uruar Presidentin e Federatës të Hendbollit Kosovës Eugen Saracinin për suksesin e kombëtares U21 të Kosovës dhe organizimin e shkëlqyeshëm të turneut IAAF Trofi Interkontinental. I nderuari president, urime së pari për ekipin tuaj dhe po ashtu për organizimin e shkëlqyeshëm. Ju dëshiroj shumë fat dhe suksese të reja, thuhet ndër të tjera në letrën që i ka dërguar kryetari Federatës Ndërkombëtare të Hendbollit Hasan Mustafa kreut të FHK-s Eugen Saracinit.